Edhe kjo sot mi është një seancë anormale. Anormale, një anormalitet i cili në mendimin ton, në thelb dëmton opozitarizmin, oponencën dhe debatin parlamentar. I cili është një demokraci normale vetëm një armë dhe mënyrë që opozita ka, çdo opozit ka për të shtruar funksionet e saj. Si që e pat, qeveria, majoranca, në zakonin e keq për interesin publik, por në komoditet të plot në interesin e saj, kaloi për 5-6 minuta, 4-5 ligje shumë të rëndësishme, për sa mbërket një shumë sensitive që është e diasporës. Ne as nuk mundëm të bëjmë debat, as nuk mundëm të parashtrojmë argumentat dhe vërejtjet tona dhe as alternativën tonë. Kjo situatë po kthehet, të cilën për një periudhë kohë e kemi mirë kuptuar në një sens solidariteti opozitar, kemi patjetër mbështetur dhe mbështesim pas një rezervë kërkesën e opozitës dhe të pjesës tjetër të opozitës për ngritjen e komisioneve hetimore si një drejt kushtetuese e opozitës dhe çdo opozite në këtë vend, e mbështesim pa rezervë dhe plotësisht të kërkesë. Por me sa duket kjo rrugë, siç e kemi paralajmëruar, nuk po rezulton e efektshme. Në çdo lloj mënyre kjo po kthehet në një komoditet për majorancën që të kaloj pas një lloj debati, pas një lloj llogaridhënie, çdo ligj të saj. Dhe këtu e humbura e madhe duket se është opozita dhe kundërshtia ndaj kësaj qeverie. E di që nuk është një situatë e lehtë brenda opozitës, por unë do doja në mënyrë fare të sinqertë të inkurajoj të mbështes ato zëra racional dhe të arsyeshëm edhe nga krau dhe grupi tjetër i opozitës, që të kuptojmë se duke bllokuar në këtë mënyrë parlamentin, e vetmja gjë që bëjmë bllokojmë veten, bllokojmë opozitarizmin dhe kritikën dhe oponencën ka shikë saj majorance. Si që shikoni, Edi Rama, qeveria ti, majoranca, nuk ka asë një problem dhe në papërgjithshmëri të plot, si që ka kalua ligje jetike të rëndësishme të vëndit, ku përmënda bugjetin, por dhe çështjet e tjera atë cilat prekin në mënyrë sensitive interesin publik, si që mund tjetë dhe marveshja me Rama Meloni, apo dhe ligjit i asporës sot, apo dhe çështjet e tjera i kalon pa u merakosur, pa patur asë një loj debati dhe oponence. Në thelë, pavarësi shqëllimit mirë apo jo, kjo është një rrugë që nuk për rezulton e sukseshme dhe për shkon në të kundërt, për shkon në krimin e një alibije komoditeti majorancës, komoditet të cilin nuk e meriton. Ne do të vazhdojmë, dhe edhe diçka ju lutem, ne do të vazhdojmë të tentojmë patjetër një dialog brenda llojit, thrasim në arsye, mbështesim me zërat racional dhe të arsyeshëm në krahun tjetër. Duhet kuptuar që në thelb interesi ynë dhe interesi i çdo opozitari është që qeveria të vendoset para akuzës dhe me shpallua më smurt në këtë sallë. Këtë fuqinë e kanë dhënë njerëzit, këtë fuqinë duhet ta respektojmë. Zoti Çollaku, në saj të këtij dialogu, a jeni të gatshëm ju që të pranoni kërkesën e kolegëve tuaj 47 kolegë që kërkojnë ndryshimin e bashkëkryetarit të reformës zgjedhore? Dhe çuarja nga ana juaj vetëm një emër, duke qenë se pesha juaj është vetëm 7 deputet. Ju a thash që ne mbështesim pas një rezervë kërkesën për ngritjen e komisioneve hetimore. Është kërkesë drejtë e ndershme opozitës. Pretendimi i dytë, i cili ka lidhje me përbërjen e komisionit reformës zgjedhore, është një pretendim i pandershëm nga kolegët tanë të opozitës. Në rast se kryetaria e kuvendit do të pranonte emra dhe listën propozuar si përfaqësues të opozitës në Komisionin e Reformës Zgjedhore, propozuar nga zoti Bardhi, kolegu Bardhi dhe miku im Bardhi, me mbështetjen e rithemelimit, praktikisht do të asgjësonte nga përfaqësimi në Komisionin e Reformës Zgjedhore Partinë Demokratike. Është pamundur të ndodhë, është e paligjshme të ndodhë, do të sënim i të drejtës kushtetuese të subjektit më të madh politik në opozitë, si është Partia Demokratike. Komisioni i Reformës Zgjedhore përbohet nga përfaqësues dhe drejtohet nga përfaqësues të Partisë Socialiste dhe të Partisë Demokratike. Dhe derisa përfaqësues të Partisë Demokratike janë zyrtarët përfaqësues të Partisë Demokratike, në këtë rast bashkëkryetari Angela Libej nuk ka asnjë mundësi tjetër
që të ketë formulime të tjera në rast se nuk ekziston një kompromis apo një aleancë për ta zgjesuar përvojësinë e Partisë Demokratike në Komision Reformës Zgjedhore, duke marrë dhe duke aplikuar propozimet që zoti Bardhi bashkëmarrë themelimin i kanë bërë kryetarës kuvendit. Zoti Çollaku, po çfarë jeni të gatshëm ju të lëshoni në Komision të Reformës Zgjedhore? Janë vende dhe përvojësimi është gjithëpërfshirës në shumicë si janë pranishëm dhe kolegtan që historia nuk e dinim, po historia i solli dhe tregon që janë pjesë grupit të rithemelimit, janë përvojësues partive aleate, nuk ka asnjë pengesë për gjithëpërfshirje. Jemi totalisht të hapur dhe totalisht kërkojmë, edhe pse shpeshherë nën paragjykime, nën sulme, nën agresivitet verbal, jemi krejtësisht të hapur që me kolegët opozitës të shkojmë drejt një thelbi nuk është se kush do ulet në karige. Thelbi dhe interesi opozitar, joni dhe i tyre dhe i kujdo, është se çfarë do të dalë nga kjo reformë zgjedhore. Dhe ne këtu jemi të qartë, transparent. I kemi për të qartë opsionet tona, vetëm ato opsionet do të mbështesim, që janë listat e hapura, dhe në qoftë se kolegët tanë opozitar janë dakord për listat e hapura, nuk ka asgjë ta pengoj, ne në këtë që nga kjo lëvizje, nga ky pozicion nuk lëvizim, vota diasporës, votim elektronik dhe sigurisht e drejta e barabartë çdo qytetari voton njësoj. Kthimi në një listë, në një zonë, një emërore. Në rast se kanë propozime të tjera, janë mirëpritur dhe ne mund të ulemi dhe të bëjmë një draft të unifikuar të opozitës dhe atë ta mbrojmë me garanci të gjitha palët. Por betejë ulu prift e ulu hoxh dëmton thelpsisht opozitën. Nuk ka asnjë interes majoranca, as qeveria, as majoranca socialiste të ndryshoj këtë kod zgjedhor. Nuk ka absolutisht asnjë interes. Konflikti i verbër irracional brenda opozitës po ja jep këtë mundësi ose rrezikon t'ia jap këtë mundësi. Po flisni për një rast të dalë se nga 8 janari 2022 kemi në janar 2024, duket qartë që jeni në dy llogore të ndryshme, flas pjesët e opozitës. Cili është mekanizmi që mund ta bashkojë këtë thirrjen tuaj për herë të parë për konsensus brenda opozitës? Unë mendoj që i vetmi mekanizëm që mund ta bashkojë është arsyeja. Logjika, dhe që secili nga ne të te kaloj interesat personale apo ambicjet personale, cilat mund ishin natyrshme, por jo deri në pikën ku dëmtohet interesi opozitar. Kështu është bërë për 2 vjet. Kjo nuk do të thotë që nuk mund të bëhet për këtë që kemi përpara, sepse koha nuk na lejon më të vazhdojmë dhe të zhvillojmë në mënyrë të papërgjeshme ambicjet personale. Opozita ka një interes ta ndrojë këtë kod zgjedhor. Opozita ka interes që të votohet, që të ketë lista të hapura dhe qytetarët në shumicë të vendit e mbështesin këtë gjë. Opozita dhe qytetarët e Shqipërisë kanë interes të votojë diaspora. Ka interes të votojë në mënyrë elektronike, që patronazhist apo komisioner mos na cënojnë të drejtën e votës. Këto janë interesat e opozitës. Dhe në rast se kolegët tanë të rithemelimit kanë propozime të tjera, patjetër jemi të hapur dhe të mbështesim dhe të garantojmë të gjitha. Por kjo nuk mund zhvillohet, duhet të dalim nga loja irracionale ose krejt e ambicie personale, kush ulet në karige, kush del nga karige. Kjo po vret interesin opozitar, pavarësisht nëse mbrohet në mënyrë të arsyeshme siç mendojmë ne, pavarësisht se mbrohet në mënyrë më agresive siç bën pala tjetër. Prandaj, çfarë na shpëton është interesi më i gjerë se hyjni personal dhe arsyeja, thras në arsye kolegët dhe të grupit tjetër. Mund të ulemi, të bisedojmë, bijem dakord, ne këto propozime kemi të katra, nëse kanë tjera janë absolutisht është mirëpritur, përgatisim një draft të unifikuar opozitar dhe i qëndrojmë në publike në mbrojtje këtij drafti pas një cedim. Më shumë se kaq unë nuk pra ju nuk lëvizni nga bashkëkryetari zoti Çollaku mund... bëni thirrje opozitarëve, pra kolegëve të Partisë Demokratike për bashkim sa i takon ndryshimit në kodin zgjedhor për reformën, ndërkohë nuk bëni kompromise sa i takon bashkëkryetarit. Kërkesa të cilën e kanë të pa si mund të bëhet, si mund të bëhet kompromis duke pranuar atë përfaqësimin e azgjesimin e Partisë Demokratike në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Si mund të bëhet kompromis kjo gjë? Po s'ka reformë zgjedhore. Reforma, pra ju thoni, Engeleta Libej është përfaqësues i Partisë Demokratike. Kjo nuk është çështje numrash në parlament, sepse po dalim, ju lutem, po dalim në një situatë absurde. A pranoni një situatë absurde, s'duhet të keq kuptojmë. Në rast se ne bindim apo rekrutojmë 30 deputetë socialistë. Ne shtojmë dhe një 10-15 vota opozitare, a kemi ne drejt të caktojmë të... a kemi ne të drejt të caktojmë bashkëkryetarin e Partisë Socialiste në Komision të Reformës, edhe pse mund kemi shumicë votash, nuk është kjo logjik. Reforma, janë deputet demokrat, por reforma zgjedhore bëhet midis dy partive më të mëdha dal nga zgjedhjet. Partia Socialiste është njëra në pushtet, Partia Demokratike është në opozit. Kur Partia Demokratike drejtohet zyrtarisht nga dikush tjetër, asnjë kontestim dhe nuk do
të shikoni kur të bëjmë këtë debat. Zoti Çollaku, faleminderit. Ose Beja ka bërë thirrje që përveç gjithë përfshirjes të jetë edhe përfaqësim proporcional. Si e lexoni këtë deklaratë ose? Absolutisht e përshnesim, e përkrajm proporcionalitetin në komision, nuk pengohet. Ju thash, përfaqësues të Partisë Demokratike në Komisionin e Reformës Zgjedhore, Partia Demokratike ka qenë shumë tolerante, po doni edhe në grupe të ndara janë vetëm dy. Zoti Engeleta Libej dhe unë. Me listën e zotit Bardhi asgjësohet totalisht përfaqësimi i Partisë Demokratike. Ky është proporcionaliteti. Është bërë thirrje që ju të keni një anëtar. Jo, atë nuk e përcakton dot asnjë thirrje. Këtë e përcakton ligjet dhe kushtetuta e vendit. Partia Demokratike përfaqësohet e bashkëkryeson çdo fluks opozitar është i panishëm në komision. Bëni thirrje për bashkëpunim, por vendosni kushte, zoti Çollaku. Faleminderit. Nëse nuk është çështje numrash, i bie qeverisë në vendin, presë opozita dhe majoranca në kuvend është çështje numrash. Ju nuk e keni numrat në rastin e reformës elektorale. Pra, kur nuk keni numra, i bie qeverisë në vendin, s'keni numra të. Ky është pak ekuacion logjik, nuk ka lidhje me çfarë po ndodh. Unë po flas për situatë, po flas për situatë reale. Partia Demokratike përfaqësohet si subjekt juridik dhe politik nga kryetari Lulzim Basha, ai ka deleguar, Partia Demokratike deleguar katër drejta në bashkëkryesimet të Komisionit të Reformës Zgjedhore, është deleguar me shtetin zoti Engeleta Libej, të gjithë fluksit e tjera janë përfaqësuara. Libej është votuar deputet. Kto janë çështje, kto jo thash, kto janë çështje ekuacionesh logjike, pastaj që mund të provendojë shaka. Ju faleminderit.